Mas de facto, acho meio fraco de proteção. Duas de rede de proteção, ganhos e marimos chumbo de mar. Bom, Nada aí bom. tu, na Xeveria, na Tegis, pushtetet lokale dhe nuk u janë bërë policia si barbon. Shikojnë Shqiponjat sigur janë barbon, jo sigur janë shqiptar, po sigur janë fashist. Dhe vërsulen kundra qytetarve të pamëshish. Ke pasur ndonjë Dhe, rast apo diçka e tillë? Pse por po e thua këtë? raste të papara, kisha një rast Ma mes të thuaj. prokurorinë e përmetit, unë jam në Kërcyra, Po. kisha një rast të prokurorinë e përmetit, dhe prokurorit, janë e rësut na lekët, prokurorin njoftoj policat për të më arrestuar në salë të gjyqit. Po Që çfarë nuk ndodhi? lejojsh. Çfarë ndodhi pastaj? Qa ndodhi, bëja në lojë, gjukacja më ndaluan kur dola jash. Po pse Sikur unë të ndaluan? isha Aldo Barja, sikur të isha Aldo Barja, ku jam i qytetar thjesht, sikur të isha Aldo Barja, 10-15 polisa, më kam i mua për krapë. Po? Por është shumë, situata shumë e vështirë, populli shumë i zëmëruar, nuk kanë mënyrën e komunikimit policia. Drejtojnë në shefat e komisariatit dhe në drejtusët, në vartit, se është për të ardhur kej dhe polisë të thjeshtë, është gjuna. Po drejtojnë në shefat e komisariatit, aq më keq, aq barbarizëm që nuk ka ku të verme. U thonë, viru një gjopa. Vënd e pavënd. Ska ku të ankohet, ska ku të bëhen. Është skandal i madh. Jo më del me ironi kryeministri atje është turp më i madh ska ku të vërme. Tha do ne mbroj dot drejtore përgjithshëm. Çfarë mbron ai drejtore përgjithshëm? E mbron se është bashkëpunëtor me kanabisin e me krimet. Na e mbron drejtore përgjithshëm. Prandaj bëj thirrje të protestojmë në mënyrë paqësore, se ajo është nuk është vandalizëm të prishin vendin tonë, të protestojnë dhe të ketë pa mas protesta. Bile dhe kryeministri duhet jam të reqenë.